Fundacioni Cati Youth, në kujdesin e veçantë të Cati Bashdarit, nuk harron të dhuroj për Fundvit, solidaritet, mbështetje, angazhim për ata persona të cilët kanë nevojë për mbështetje. Grupi Cati Youth është ndalur në qendrën e zhvillimit në Shkodër, ku ka shpërndar dhurata për të gjitha ata persona të cilët meritojnë mbështetje. Si çdo vit edhe si vjet, Fundacioni Cati, Alianca Civile e Integritetit dhe Cati Bashdari nuk e harron qendrën e zhvillimit, edhe si vjet kanë ardhur me sjell disa dhurata për me ndrysa të pak atmosferën e fundvitit për këtë fëmijë. Falenderojmë të rit e Fundacionit Cati për dhurata që na sollën, për atmosferën që na sollën këtu në këtë qendër. Cuar e për shumë ditë festat, e viti mori inshallah viti që vjen. Por në këtë tur dhuratash dhe ndihmash, nuk mund të mungonte as shtëpia e fëmijës 0 deri në 6 vjeç. Drejtoresha e këtij institucioni ka falendëruar të rinjtë e Cati Youth për këtë iniciativë dhe mbështetjen që ata japin gjithmonë për këta fëmijë. Falenderojmë Cati Bashdarin, Fundacionin Cati pra, e cila mundësoi sot një aktivitet kaq të bukur për këta fëmijë, së bashku me një grup të rinj, të cilët sot ishin këtu dhe i dhuruan shumë kënaqësi këtyre fëmijëve. Falenderojmë edhe një herë për çdo gjë të bukur që dhuroi sot dhe në vazhdimsi për çdo gjë. Cati Youth është gjithmonë prezente në Shkodër në iniciativa humane dhe solidariteti, duke përquar një mesazh domethënës për të gjithë në prag të ndrimit të viteve.